Arkivat e Turqisë për periudhën Osmane kanë një fond prej 100 milion dokumentesh, të cilat digitalizohen dit pas dite. Mes tyre ka qindra dokumente që lidhen me Hasan Riza Pashën, rolin e tij në mbrojtjen e Shkodrës nga Malazezët, si dhe dokumente që tregojnë qytetin asaj kohe. Në një ekspozitë të hapur në Shkodër, në vazhdim e aktiviteteve për marrëdhëniet Turqi-Shqipëri, janë ekspozuar 39 dokumente që kanë në fokus Hasan Riza Pashën dhe Shkodrën e 120 viteve më parë. Evet, şu anda Türkiye'de çok önemli bir arşiv var biliyorsunuz. Bu Osmanlı arşivi. Sigurisht që për figurën e Hasan Riza Pashës ka me qindra dokumente, por sot në Shkodër ne sollëm vetëm 39. Nuk ka dokumente vetëm për Hasan Riza Pashën, por ka edhe fotografi të pamjeve të qytetit të Shkodrës të asaj periudhe. 600.000 dokumente të gjendura në Shqipëri janë digitalizuar me mbështetjen e stafeve turke dhe janë përkësuar. Hasan Riza Pasha është një nga personazhet me kontribute, të cilët bën të mundur që Shkodra të mbes brenda trojeve shqiptare, thot turkologu Fatos Dibra. Besoj që është shumë e rëndësishme në fakt që figura si Hasan Riza Pasha njihen jo vetëm me një ekspozitë si kjo e sotmja, po njihen edhe me votime akademike dedikume, edhe që mund të përdoren nga sejo edhe nga nxënësit e shkollave. Marrëdhëniet mes Turqisë dhe Shqipërisë janë të veçanta, të shtrira në kohë, të konsoliduara dhe të forcuara me kalimin e viteve.